Data 11 prill ka qenë afati fundit i vendosur nga Ministria e Arsimit për të përfunduar plotësimin e formularve A1 dhe A2 për maturantët që duan të vazhdojnë studimet e larta. Në gjimnazin ose Kuka ka dominuar preferenca për lëndët shoqërore nga nxënësit të cilët do t'i japin si provim me zgjedhje. Procesi i plotësimit të formularve në përgjithësi nuk ka patur probleme, thot drejtoresha e shkollës Teuta Çoku. Nga gjimnazi ose Kuka kanë bërë aplikimin 189 maturantë, të cilët kanë plotësu lëndët me zgjedhje si pas dëshirave dhe këshillimi që kanë pas për karrierën e tyre. Ka dominu të themi plotësimi lëndëve me zgjedhje përsa i përket profilit shoqëror. Janë zgjedhë lëndët qytetari, lëndët histori, gjeografi, por nuk duhet lëndë me njënë se është shumë prej tyre kanë përzgjedhë dhe lëndët e profilit shkencor. Fizika, biologia, kimia, edhe matematika. Ka i cur krejt normalisht, nxënësit kanë qenë të bindur për atë çfarë do të përzgjedhin dhe çdo gjë ka ecë në normalitet. Për formularin A1Z kanë aplikuar rreth 40 ish maturantë të cilët në vitet e mëparshme kanë rezultuar mbetës ose nuk kanë marrë pikë të mundshme për të hyrë në universitet. A1Z-ja sipas kalendarit ka qenë të plotësohet ditën e djeshme me datë 10, por nga një njoftim i dytë është shtyrë edhe për datën e sotme me datë 1 maj. Dhe dje kanë aplikuar rreth 40 ish maturantë që duan të vazhdojnë shkollën e lartë apo dhe ish maturantë që kanë ndërruar profilin e tyre në universitetet, që duan të vazhdojnë një profil tjetër. Provimet e maturës se japin maturantët që kanë përfunduar me sukses vitin e fundit të shkollës së mesme dhe plotësuar formularin A1, e gjithashtu edhe ata që kanë përfunduar maturën vitin më parë dhe tani duan të ndjekin një degë në universitet.